Lirama në kuvendin e Shqipërisë, spari, tha e gënjeu publikisht duke thënë që akuzat në Amerikë nuk kanë asnjë lidhje me shtetin shqiptar, me qeverinë dhe me Edi Ramën personalisht. Po Edi Rama gënjeu, sepse juria e madhe e Washingtonit ka urdhëruar qartë, lidhur me këtë hetim, e thotë të mbledh të dhëna nga qeveria shqiptare, ose çdo person tjetër i lidhur me qeverinë e Shqipërisë, përfshirë, por pa u kufizuar tek kryeministri Edi Rama. Njëkohësisht ai u shpreh në kuvend që personi B, Dorian Duçka, ishte thjesht një këshilltar i jashtëm i tij. Sërish gënjeu, sepse ky person ishte pajisur me pasaportë diplomatike, kishte një adresë zyrtar e-mailit qeverisë shqiptare, por gjithashtu ishte ai i cili paguante shpenzimet e dëshmitarëve që do të jepnin deklarime në një hetim që kishte nisur FBI-ja ndaj një lobisti amerikan që ishte vepruar për llogaritë Partisë Demokratike. Së treti, akt akuza e jurisë madhe amerikane thotë personi A dhe B, Neza dhe Duçka, kishin interesa financiare në vendimarrjen e qeverisë shqiptare për licencat e naftës. Pra, Rama ishte në pazar të hapur me këta individ për të bërë pazar me pasuritë natyrore në fushën e naftës